Kica. Kica Gjelini, po. Gjallit vandë, dhe se beso kur po sfërboni njerës që shtu personalisht edhe etiketoni me emra njerës. Asu ke një, beson. Po tuk që se një atër ti e sfërbon pa drejt. Edhe flet deputetën. So, do arsha Kicën. Vyte këto për 15 minuta, në pas mendim politik kjo që është sot deputetet që... Po që ka nëve me pas juriste e re, shumë e talentume, shumë e menqure, një talent i së arshme për politikën kosovare, profesioniste e mirë. Zonja Osmanin është aje të redonit për zonë. Se gjithë mund problemi në gjithë tani me bonë që të personale. Dhe gjithë një minutë. Prej të gjitha raportet e progresit, mirë, mos mërë me këta asë me kështu, të gjitha raportet e progresit në vazhdimësin, rrët vitet e fundit, deklarojnë shprejmirë, RTK-ja është endikume politikisht, bordi është direkt i zgjedhur njerëz drejt për drejt kontrolumën nga politika. Shka thutu me kazu që të ambasador të bejës ka ndërhy në RTK me dokumenta për mimojt produktet dhjashme një dhonë miliona euro. Shka thutu? Që tjetër është ajo? Jo, se raporti për drejtës, a e di që është bëhët? Nuk ka hec. Ti e di shumë mirë, bëhët me indikator që ata i marrin në teren. Po edhe ta është dhe raporti për drejtës, po vej kanë pikpytje për jush. Qa po du me thonë, raporti progresit... Jo, raporti progresit o barometri kërësori cili e vlerëson për progresin e këti vendin, se cilër kush përfshin edhe qështjen e RTK-s mediumit publik i cili duhet jetë shambulli mediumeve për këtë shëqni. Qa ka me thonë raporti progresit tashtë? Po, jo, që ka me thonë, ta shumë, ta shumë t'jemërin këta, nëse edhe këta jemërin politikisht, edhe kështu, a bërë një dhe të raporti i progresit. Kami këmë pi zvizër sa... Ore, bordi i RTK-s, duhet jetë me njerë që nuk ka lidi në politikë, që t'jemë profesionist, shkancës, kulturës, tarkit, biznesit, shoqërisë civile, dhe të gjithë janë profile që duhet të faqësohen në këtë bërë. Pritje utopike, edhe... Jo, që utopike, po për ju utopika, e mira mbo utopie, burë. Ju e mira bo utopi dhe panaj po hëpë në shpesit dhe qëtë gjatë. E mira, qeverisja e mirë, transparente, nuk kushka korupcion, kushka politika, nuk kontrolon qdo porët shashëshnije, dhe edhe gazetar që raportojnë në për dhe edhe pastruset që kanine në RTK. Po duhet dhvi meritokracija në këtë qëshni, orit ma, jo është për paragjikoj. Jo, së po shpune zënë së janë bingurit, pa po them. Zërë anë anti RTK. Jo, së anti RTK o burë kjo, që së anti RTK. O është me se nu reputacion e RTK-së. Ose pas ka pas reputacion të mire të këja, cili raport dërkëntar, raport i medjave që është i civile, ka dojnë me një raport mirë për të kënë. Hade një, ma cito një raport, po cili raport po, mirë. Ku shi për raportet? Komision Evropian po thuë s'ko ka raporti i duhur, sepse qenë kanë ata me misione vetat, qëqinja civile nuk pas ka raport. Po ba gjej një raport që këtë një, atë ma gjej një morë. Kus ka përdu një raport, se me të vitet e fundit. Edhe me demandu ty, edhe me demandu këta që bëjnë raportet të vitet. A dhe demandu të pra, një raport, që e vizyre se bëjesh në Kosovë. Mirë për RTK në 10 vitet. Spogar, ambasador të ndryshëm, kam tërhy direkt në RTK. Po shumë keq, pra. A dhe po pra, a ishtë dhe të bordi me ndalun që vetë njërje. Pse ka në juët, që shë të tjurës? Po, mirë, po, pra, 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 nuk është sekret bërla, po kjo kjo qështë një, di që nga kena probleme në dëzion. Një sekret, zotja sa papaj, prezit janë duke në ndjekur, edhe shumë kush është që nuk e din. Situa, apret ti që standart i rritë dhe në kosët, tani pasi që janë pres, do të flasë mbazi se Ridvani, nëse këta, Ridvan, dëgjom, ma e me në të, dëgjom, një minutë, Ridvan, jo, dëgjom të, do të flasë ma këtë se Ridvani, nëse nester të emruarit e rritë bordit, do të jenë direkt lidhje, direkt apo indirekt nga politika, se s'duhet kontrolohet. Praktikat... A përbëdhe që s'ka vëgona? Po, une po shpresoj, s'kom qa mendojnë këtë moment. Po shpresoj, që bordet e reja, jo vetëm të kësë, po dhe institucionet tjera të pavarëna, kemi një njëmër të matë institucionet pavarëna, që duhet bordet, o bordi, mos ja hupni, bordi është sikur kuvendi që i zgjedhë për këtë shëshni, ligjet matë mira e mo, bordi i një autoriteti publik. Po, ashtë organi kryesor mërë që zjetë drejtorin, zërës drejtorin, mirat të budjetin, që në qenë programet treja, e është organi qeverisës, të kanë zonë qenë qartë drejtimi, komerë, për qatë politika, strategjit. Ta kuptoj, parlojnë, por besoj që mjë një...